Mirë më mashi ku e së të ndëruar, si që povërini jeni me emisionin Provita, edhe atë drejt për drejt sonde në Provita, kemi tëftuar doktor Ilir Hasani, specialist traumatolog, por para se gjithash në funksion të drejtorit të klinikës për traumatologi, ortopedi, anestezi, reanimacion trajtim intenziv dhe qendrës urgjente, do të thëtë një shkurtec, për cilën më mërmenja që mjeko shumë mirë do e sëqaron. Doktor, shumë klinika në një ombredhi, jeni drejtor, do me thënë, mund themi i një klinike mjaft të zgjeruar dhe sa në fakt kjo është vështirë për një drejtor, kur kemi parasysh se këtu kemi të bëjmë me 5 institucione publike shëndetësore të cilat funksionojnë në ombredhën e kësaj klinike. Fillimisht, me qenë se jeni drejtor apo jo, ju keni qenë këtu në Provita si specialist traumatolog, po ja kësaj radhe, si zakonisht në fund vit, emisioni Provita i dedikohet risive, problemeve, aktiviteteve gjatë vitit, të cilat zakonisht i trajtojmë për fund vit. Doktor? Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të jem sërish pjesë e këtij emisioni, tashmë është në cilësi tjetër, si drejtor një qendre, mini qendre klinike të them. Më parë, si që din, edhe kur vija në emisionin Provita, vërtet ndihesha si mysafir të jem. Po, kaluan shumë vite dhe sa më shpesh që vinë në këtë emision, sa më shumë që njoftohemi, vërtet ndihem këtu si kur të jem në shtëpinë time. Gjeni. Që falënderit edhe njëherë për ftesën. Unë jam i zgjedhur si drejtor i një mini qendre klinike, ashtu ta them më së lehti e kam, e cila përmban para disa muajve, e cila përmban në vete disa institucione, të cilët janë publike dhe të cilët janë të nivelit terciar. Ky si konglomerat i 4 institucioneve, jo 5 si e thatë ju, po 4 institucioneve. Këto e futa dhe qendrën urgjente? Ku keni qenë edhe jo drejtuesi i kësaj qendre, apo jo? Para se t'jeni drejtori gjitha këtyra, ose i kësaj mini klinike. Përmban, faktikisht, i përmban 4 institucionet të cilet janë klinikat të veçanta, si njësi organizative, të cilet kanë funksionuar me vitet të tana para se edhe ne të ishim të lindur. Dhe thënë, ka një tradit shumë afatgjate të funksionimit të traumatologjisë, si institucion i veçantë, më sëndej të klinikës ortopedisë, e cila njështu ka një historiat shumë të bujshëm, shumë të famshëm, po edhe trajtimi intenziv me anestezionin si një klinike veçantë, njështu edhe qendra urgjente e cila është si qendër hyrëse për të gjitha klinikat tona. Është vërtet një sfide madhe për mua si mjek të bëj një pun menageriale, përshkak se kemi të bajmë me një institucion i cili është masiv, edhe mund të them se është njëri ndër, të themi, shumë pak institucionet të mëdha të këtyre përmasave në Republikën e Maqedonisë. Bëhet fjalë për një institucion i cili ka rreth 500 të punësuar, edhe së pari të balafaqohesh me këtë numër të madh të punësuarve, është vërtet një sfidë shumë e rëndë. Përveç asaj, janë problemet të cilet i kemi trashëguar me vite me radhë, të cilet kanë ardhur nga sistemi shëndetësor i cili me vite me radhë po reformohet dhe asesi të reformohet. Edhe duke qëndruar në vij të trajtimit të gjitha problemeve të cilet ekzistojnë në institucionet shëndetësore, vërtet paraqet një sfidë serioze që të gjitha gjërat të mbahen në kontrol. Unë me përvojën time si menaxher, kam qenë, më thonë, drejtori i ortopedisë në viteve 2009-2010, në atë kohë kur edhe u bashkuan, kur u formua kjo mini klinike, cila është realisht një mini klinike artificiale, por në qoftë se flasim për genezën edhe si ka ndodhur që të bashkohen këto 4 klinike në këtë formë, është vërtet një situatë shumë interesante edhe si një fenomen shumë interesant, i cili ka ndodhur vetëm në Maqedoni dhe askund në botë, nuk ekziston si e tillë. Juve nuk ju pëlqen një... Jo, përkundrazi, iniciativa po. Nëse jemi të vetëmit
Po, të kësaj natyre. Kësaj natyre, atëherë, çfarë bie, kjo në aspekt pozitiv apo negativ? Si do të shifë sharuar? Do të thonë, në kohën para ndikon viteve 2009-2010 me strukturat udhëhese të edhe partijake, po edhe do të thonë ministrore të asaj kohe, unë kam shfaqur edhe kam insistuar që të gjitha kirurgjit të cilet ekzistojnë në kuadër të ndërtesës së kirurgjive të bashkohen në një institucion juridik. Nuk mund të funksionoj një shtëpi ose një banesë ose një ndërtesë, të themi më saktë, me vjetra korridore të cilet janë të ashtu quajtura klinike. Edhe qysh në atë kohë më zhduk shumë e pakapshme funksionimi i aty në klinikave korridore, si të them. Kjo ndodhi, ndarja e këtyre klinikave ndodhi me ndarjen e qendrës klinike universitare, e cila ka ndodhur, themi më shumë se 10-11-12 vite më parë, edhe u paraqitën shumë probleme të funksionimit të institucioneve. Në atë kohë unë isha drejtori i klinikës së ortopedisë, bile disa herë dhe kemi pas takime të niveleve shumë të larta, kur unë kam shfaqur brengën time për mos funksionimin e institucioneve në kuadër të kirurgjisë. Duke i kyçur kryesisht ishin të rrezikuara dhe të çrregulluara funksionimi i institucioneve të cilët kanë të bëjnë me funksionimin e përgjithshëm të klinikës kirurgjikale. Dhe në atë kohë iniciativa ime ishte që të bashkohen edhe dëshira ime dhe promovimi i konceptit që e promovoja unë ishte në kuadër të bashkimit të gjithë kirurgjive. Për shkak të funksionimit të këtyre të mirë fillt të këtyre shërbimeve të cilit janë të përgjithshme. Njëri ndër shërbimet më së shumti që është rrezikuar në këtë kohë ka qenë edhe funksionimi i qendrës urgjente, e cila realisht është planifikuar, ka qenë planifikuar në atë kohë si derë hyrëse për të gjitha institucionet kirurgjike. Do të thonë një pacient i cili e ka zorrën qore, do duhet të vijë aty në qendër urgjente, edhe ta thirrim një kirurgun abdominal, të vi kirurgu abdominal, ta pranoj pacientin dhe ta operoj. Njështu edhe qendra e përbashkët që ka qenë e trajtimit intenziv. Njështu edhe të gjitha salat të operacioneve, respektivisht trajtimi, shërbimi e anesteziologjisë, të gjitha janë këto shërbimet të cilet faktikisht e furnizojnë, janë shërbimet të përbashkëta, janë si motor lëvizës i të gjitha klinikave. Shqetësuese ka qenë njështu edhe çështja e higjienës, respektivisht të gjitha hapsinave të cilët ishin të askujt, të cilët se cili thonte që nuk është e imja, a faktikisht neve në brengos për çështje të higjienës ose të mirë mbajtje se hapsinave. Ka shkallë të ndryshme në përqendrë kirurgjikale, e cila, është lutëm, e cila në qendrën kirurgjikale të cilët nuk funksionojnë. Në punë kupton, bo janë të mbyllura si zorë qore, si një hapsinat të cilët janë të papastruar a ende. Shkak se edhe shërbimet e përgjithshme të qendrës klinike, thojnë se nuk janë ingerencët e tyre, për shkak se janë në kuadër të kirurgjisë, edhe të gjitha kirurgjit me institucionet, thojnë se nuk janë tonët, për shkak se ne i kemi të definuara hapsinat tona. Përveç asaj, si pasoj e funksionimit, e mos funksionimit, faktikisht, të qendrës të tansishme kirurgjikale, momentalisht nuk e kemi në qendrë klinike salën septike dhe repartin septik. Nuk kemi. Në thënë të gjitha infekcionet, ne i trajtojmë në për salat e operacionit. Aty ku nuk gudzohet, apo jo? Jo, gudzohet, lejohet, po ekziston reziko? Kërkon trajtim serios të matutjeshëm të salës operacionit, kështu që në një salë në të cilën nuk bëj operacionin e një infekcionit, sigurisht se dy ditë mas e saj nuk funksionon e salë, nuk punon, po duhet me lëshuat forcin, me bo dezinfektimin e tjere tjere, me pastru komplet salën e operacionit. Dhe të thëtë kjo se për këtu dalin edhe infekcionet tërhospitalore, apo? Jo, që shkakton probleme të funksionimit, respektivisht në vanohet programe operativ. Për shkak se ne i marim të gjitha maset kër trajtojmë një infekcion në salë të operacionit, masat i operacionit ne e pastrojmë salën edhe të gjitha orëndi që janë në salë të operacionit edhe bëjmë trajtimin me kvarcë të ajrit të salës operacionit, po asaj duhet një dhe në dy ditë varet për infekcionit që e posedojmë. Kështë nuk ka shansa që infekcionit dhe përcilet prej pacientin e pacient, po në e vështishëson funksionimin ton, për shkak se ne i blokon salët e operacionit. Një infekcion për shembull ne i blokon salën e operacionit për dy ditë ardhshme.
Kështu që në atë aspekt është problematike. Edhe qysh në atë kohë, sem të ta përfundoj edhe mendimin po e nisëm. Qysh në atë kohë iniciativa ka qenë që të bashkon klinikat. Mirë, po ka qenë një insuficiencë ose të them një pamundësi politike që të shtyhet bashkimet të gjitha klinikave dhe kirurgjikale, të themi, edhe cila klinikë po ngel jashtë, doktor? Mbeten edhe 7 klinika tjera, do më thonë, kirurgjia abdominale, kirurgjia torakale, kirurgjia e fëmijëve, kirurgjia plastike, mbetet, neurokirurgjia mbetet aty, edhe ndoshta kam harruar ndonjë prej aty, po 7-8 klinika janë dhe urologjia bjen në këtë... Po, se në atë hapsirë, në këtë institut, në këtë objekt. Po. Që si e tillë, si koncept bashkimi, qëndron i klinikave kirurgjikale, qëndron edhe sot, edhe nuk është demode, po është shumë modern. Atë çfarë po presim, doktor? Edhe këtu, domethënë i keni qenë mjek apo jo kirurg, drejtor thatë në ortopedi, pastaj në qendrën urgjente, tani më veç jeni në këtë mini klinik siç e quajtë ju dhe më pëlqen nga se shkurtica është shumë më e lehtë për ta thënë, nga se me të vërtetë kemi një, domethënë një sër një shkurtese. Po, cila rëndësh të deshifrohet nëse nuk e dim për çka bëhet fjala. Për të cilën njëri nga komentatorët në Facebook, unë para se të hyj këtu e postova, bëna share të postimit tuaj, më thot, tha, edhe përshëndes shpendin, thot, më le do ta kisha deshifru kodin e Da Vinci se sa këtë shkurtese. Po, atëherë, doktor, me gjithat keni ingerenca, po jo? Që të bëni ndryshime, duke filluar nga mirëmbajtja e pastërtisë, e deri tek pse jo edhe bashkimi këtyre. Apo, çështjet e bashkimit, çfarë do bëni domethënë? Çështjet e bashkimit, se jo vetëm kjo, kemi edhe shumë probleme tjera, se pacientët vinë tek ju, përderisa mjekët e juaj domethënë ankohen se ai pacient nuk është këtu, por është për në toksikologji. Nëse nuk gaboj, kemi 3 qendra ku sidomos rastet urgjente dërgohen tek ju, në toksikologji dhe nëse nuk gaboj në klinikën infektive. Në klinikën infektive dhe ka qendrë urgjente kardiologjike. Kemi qendrë urgjente. Rregull, atë e dim se kemi të bëjmë veç me infarktin e zemrës, dhe qendrë urgjente. Dhe kështu bredhin doktor. Është shqetësuese kur thua se dihen të gjithë pacientët që lëngojnë nga sëmundjet e zemrës, shkojnë në spitalin e kardiologjisë. Është absolut e pasaktë, konstatim. Po, me vetë faktin se neve unë isha specializant në atë kohë para 15 viteve, në ka vdek në der të urgjensës, pas e për qëllon për në kardiologi, pacienti cili ishte me infart të miokardi, ishte një futbalist të jasë i kohë, i cili ka menduar se ka probleme dhe mbje në lukth, edhe vjen normal në kirurgjit e ne, për trajtim të më dhe tjeshëm, edhe hum faktikisht kohën. është një tem e cila duhet të shtrydhet deri në fund. Qendra deri sa mjeku, kur vjen pacienti së pari, deri sa mjeku me përvoj shumë vjeçare, nuk mund të identifikoj se në cilën lami bjen, është kirurgjike, internistike, kardiologjike, ose infektive, po si të themi që pacientët e cilët nuk kanë kontakt me mjekun, kur nisen në një qendër, të përfundojnë në qendrën adekuate. Ose shoferi vozitësi i veturës e ndihmës së parë të di saksin në cilën qendër duhet të dërgojë një pacient. Humbje të kohë, shetisin, që akullon. Realisht është humbje të kohë. Është e vërtet apo jo? Është e vërtet, është absolut e vërtet. Dhe tendencët e zhvillimit modern të qendrës urgjente është unifikimi i të gjitha patologjive në një vend. Do me thonë, qendra urgjente, kirurgjikale, internistike, së bashku me toksikologjin, kardiologjike dhe infektive, duhet të bashkohen në një pik, në një punkt. Dhe është projekt, edhe është koncept i cili duhet pa tjetër të zhvillohet. Në, do me thonë, në qeverisjen e kaluar para disa viteve, është bo plani për ndërtimin e një qendre të madhe klinike, aty në mes gjinekologjisë dhe kirurgjisë, në të cilin faktikisht... Ako, ma, statu kfo nuk dhije, do me thonë, se si... Po, në të cilin faktikisht është planuar, unë e kam dhonë sugjerimet e mija precize për formimin e një qendre, jo rasishti kam thonë edhe konceptit që është ka koncept amerikan. Për shkak se në Amerikë bëhen këto, dhe më thonë, është kjo form ku të gjitha patologjit urgjente shkojnë me një pik, diagnostikohen dhe pasande u dhëzohen në vendet adekuate. Nuk është më rëndësi është internistik. Se jo evropian dalon aty e amerikan në evropian? Ka dalim, për shkak se amerikan qyshën fillim e kanë fillu këtë konceptin e qendrës urgjente me specializimin e mjekësis urgjente. Sistemi evropian i mjekësis urgjente
Gjerman, Austriak, si do që ta themi, për shkak se aty është burimi i mjekësisë urgjente, ka një tjetër koncept, ka koncept më, më sta përmendi fjalë e rëndësht, më diktatorial, po ka koncept më me shumë urdhresa. Edhe ne e kemi absorbu faktikisht atë koncept kur e kemi formu qendrën urgjente këtu para 20-30 viteve të fundit. Në momentin kur është thirrë kirurgu abdominal që të vi, a është dash të vi për 5 minuta ose 10 minuta poshtë. Tash kanë ndryshu shumë gjonet. Jemi demokratizu pak ma shumë se sa që duhet të demokratizohemi. Shpesoj se nuk është në dëm të pacientve nga se... I vetëmi shpëtim nga dalje, rrug dalje e drejt nga kjo, si thojmë, përdhosje, edin, ose demokratizim i sistemi shëndetësor, është faktikisht sjellja e kuadrave të reja që quhen specialistë mjekësisë urgjente. Këtu do të ndërfim fani që po ju pengoj, në fakt që po ju ndërprej, doktor, ju e dini shumë më mirë se unë, po ja edhe unë e them këtu edhe publikisht, po që se momentalisht shkojmë në qendrën urgjente, ose në këtë mini klinik, pjesa dërmuese e mjekëve të cilët na presin neve si pacient, janë në specializim, specializant, ose thënë më ndryshe më afër specializimit, por shumë radhë kemi specialistët të cilët i presin rastet urgjente, ju lutem doktor, edhe jo 5 minuta 10, po shpesher na duhet të presim kirurgun, specialist, për të zbritur prej do njërës nga klinikat lartë, posh, për të kontroluar pacienti dhe pastaj për të dhënë mendimin dhe pastaj për ta marrë në këtë atë apo për ta drejtuar në cilën klinikë. Si pas ju shqëndron kjo konstatimi imi, nga se është diçka që e kemi vërejtur edhe ne, po edhe pacientët zakonisht edhe une në dietin tim se social këtu kam në shumë pyetje dhe komentime. Po mjen, kesh, po mandalet mu me pas rjetin tim social aktiv, se sigurisht do të më vinin shumë pyetje tash e tutje. Po, kështu, është konstatimi, është masi sakt, edhe mundohemi në ndryshimin e këti fenomeni edhe problemi që e kemi. Puna e parë është se se pari në çdo klinik kirurgjikale kujdestaron nga një specialist. Edhe në momentin kur ai specialist është në salë të operacionit, përveç specializantit, nuk ke mundësi që të vijë tjetër specialist. Teknikisht është çështje teknike. Jo rastisht, po jo pyes që të na sqaroni se pastaj kemi shumë reagime nga pacient, doktor. Kemi aty edhe dini edhe raste edhe incidente etj. Incidente, mandej kemi sharje fyerje të ndryshme, nervoz, e kështu me radhë dhe jo rastisht, domethënë po ju theksoj këtë problem që thjesht nëse keni ndonjë arsye ose ndonjë shpjegim që të dimë edhe ne, për shembull si të reagojmë në ato raste, pse duhet presim gjysore, një orë, mos them tani 2-3 orë, derisa zbret specialisti për të na kontrolluar, nga se aty edhe është rrethi familjar, fillojnë incidentet, megjithatë mjekët janë të rinj në specializim, specializant dhe shpesh ndodh që ata, domethënë, të jenë më të nënçmuarit aty për aty. Qysh në fillim të këtij diskutimi unë thash se vetë ndamja e klinikave kirurgjikale, po edhe të gjitha klinikave prej një institucioni të përbashkët, janë bërë 32 klinika. Ajo ka ndodhur tek viteve 2006, edhe përkundër sugjerimeve të cilët i kemi dhënë ne si mjek që të mos bëhet ndamja e klinikave, prapë erdhi një vendim të qeverisë ku të gjitha institucionet klinikat u ndan. Edhe bile edhe qendra urgjente ka qenë një institucion i veçantë atko. Deri sa nuk u bë bashkimi këtu në tre klinikave. Si e till, mjeku ose udhëhesi, menaxheri i qendrës urgjente nuk ka kur një farë ingerencë për shkak se gjendet në një komunikim horizontal me institucionet tjera. Nuk kemi komunikim vertikal. Se di sa po kuptan edhe qysh në fillim e thashe potencova se më shumë të pësojnë të gjitha shërbimet të cilit janë të përgjithshme. Dhe me thënë, qendra urgjente, trajtimi intenziv, sala septike, në me thënë, për mbajtja higjienës, mbrenda dhe jashtë objektit, rreth kirurgjis, pëson si veprimtari, mëse shumëti për shkak të kësaj ndarje. Shembol, në qofë se unë e kërkoj kirurgun abdominal që të vije në qendrën urgjente, edhe ai nuk vjen 2 orë, unë mëse saj s'kom shkoj bëj. Kishim qenë në një umbrell, sigurisht se do të merte penalti, sigurisht se do të merte dënimin e caktuar nga menaxheri. Po në këtë rast çdo klinike ka menaxherin e vet, nëse nuk gaboj. Po, çdo klinike ka menaxherin e vet. Ata janë drejtorë udhëheqës. Ashtu, ashtu. Bile unë më kujtohet isha si udhëheqës i urgjencës, edhe një kohë shkova
gjatë para ditës, po e shoh një pacientë dhe po më alarmojnë se nuk ka ardhë mjeku adekuat i klinikës adekuate që ta vizitoj. Nuk duhet të citoj emra për shkak se jemi në publik dhe s'ka nevojë emra derisa nuk e kemi personin në studio. Po, s'duhet të personalizoj. Edhe unë e kapi drejtorin në telefon, i paraqitem dhe i thëm, shife, të lutem ta organizosh këtë punë, ti le paraqitesh filan vizite kirurgu që të zbresi që ta shofe pacientin. E thot, unë do zbres. Drejtori. Edhe nuk zbret. Edhe pas asaj, unë gjindem në pozitë shumë pavolishme se ne jemi ato të cilët i hajmë boksët poshtë. Të themi, edhe të kontaktit direkt i pacientit me personelin mjekësor. Si do që fshitja, të në thomë se kjo është një veprimtari e cila po pëson mas shumë tim. Edhe zgjidhje e këti problemi... Dhe me tani më veç që keni lëcuar, edhe pajtojnë edhe me kritika tona që i dhamë edhe para emisionit edhe tani gjatë këti emisionit, dhe me thanë gjatë bisedës sonë, zgjidhje, dhe me thanë, nëse veç më veç i dini ku janë ato lëshime këtë nga bimë, sa janë këto zgjidhje reali, kërkesat e juaj reali, dhe sa do i të gjojnë ata që duhet, momentalisht nuk mundemi të themi ndo një gjë, nga se kemi, dhe me thanë, ose nuk kemi minister të shëndetësisë, dhe sikur nuk keni ku edhe ti drejtoni këto kërkesa, këto vërejtje, kështu me radhë, ose kërkoni zgjidhen e këtyre probleme, po ma mermendja se shumë shpejt të zgjidhet edhe ai problem. Jemi në periudhë të tranzicionit, dhe me thonë të dy qeverive, faktikisht më veç kaloj e periudhë, po deri sa nuk e kemi ministrin aktualisht jemi pa ministrin. Faktikisht edhe përgjithsin kryesor, kokën e gjithë sistemit nuk e keni. Dhe duhet të zgjidhen shumë çështje, dhe duhet të diskutojnë shumë çështje. Unë jam i emëruar edhe si koordinator nacional për traumatologji, ortopedi dhe trajtim për këtë shërbime urgjente. Kështu që në atë drejtim kam edhe përgjegjësi dhe institucionale që të përkushtohem në organizimi jo në nivel individual, në nivel lokal të spitalit, po edhe në nivel nacional. Në nivel nacional. Në mërmenja që do keni edhe sugjerime aty. Aty duhet të qasemi në rëndësisht problemit edhe para hospitalor, pre-hospitalor dhe problemit spitalor të urgjensës. Po si do që fëqitjet, për momentin, insistimi jem, qasje ime, edhe insistimi jem ka qenë gjithmonë, edhe po theme edhe tash, edhe do përkushtohem maksimalisht, edhe pse kemi shumë ndikimet të tjera sociale, që të zhvillojmë sa më shumë të regjistrojmë mjek të ri në specializimin e mjekësisë urgjente, i cili si specializim është bërë shumë i padëshirueshëm në kuadër të në rrethin e mjekëve të ri. Unë nuk e kam qartë, mund të supozoj, nuk e kam qartë ende pse ka si aversioni ndaj specializimit të mjekësisë urgjente. Përkundrazi, është një fushë veprimi, një arë e palivrueshme, i them unë. Është një fushë veprimi ku çdo mjek i ri do të ketë perspektivë. Nuk është njësoj sikur një traumatolog për shembull të vijë në kuadër të në tavolinën e traumatologjisë dhe të luftoj për copën e kafshatës. Mjekësia urgjente është një fushë në Maqedoni që është ende pa eksploruar. Edhe i sugjeroj të gjithë mjekëve të ri që në këtë fushë le të dalin edhe të tregojnë vetëm, për shkak se s'kan konkurrencë tash. Dhe më i keq është më i miri. Edhe është një veprimtari e cila sinqerisht ka të bëj shumë me jetën ose vdekjen. Ka të bëj shumë me atë humanitetin njerëzor, por nuk ka të bëj me dy punë. Me cila? Puna e parë është se ende nuk ka doktor të madh kirurg të mjekësisë urgjente, të cilën doktor i madh. Si e thojmë na që pacienti të lidhet, të shkoj të kirurgu, të bëjë zorrën qore, të operoj ose të ketë një thyre, të cilën veprimtaria më thonë, edhe ta trajtoj shtin me një farmyra, të bosh doktor i madh, mjeku i madh, po folim. Edhe problemi i dytë është se ne nuk kemi një, ajo është ndoshta qesharake, po është konkrete, sepse njerëzit edhe në dinë se me mjekësi urgjente, fështirë, ndoshta e shpëtojnë jetën për momentin, po ai pacient shkon mas dy orëve të tjetri mjekë në utrejtu. Edhe momenti i dytë i cili është shumë i rëndësishëm, ne nuk kemi model të një mjeku. Doktor, do ju ndërprej, vetëm për ti informuar shikusit, se ata sigurisht i shofin në linja telefonike në ekran, por të abëjme dire edhe juve se si duket kemi në
linje telefonike shikues, apo pakës u vënuan, diri sa i nkuadrua, me gjitha, dhe me thënë, linjat janë të hapura, do të thotë, jo rasisht ju më thatë që nuk ju lash që të aktivizoni Facebook-un, po me gjitha të linjat telefonike janë këtu, janë regullat e shtëpit, besoj se do na mirë kuptoni, ndryshë është ajo që shtje me private. Jo, nuk është kur një farë probleme, mungon modeli i mjekut të specialistit ose ati simbolit të cilin mjekët e ri do të kishin si ideal që të shkojnë në drejtim të ti. Për shembull, edhe unë të jem tash mjek i ri, specialist i mjekësi surgjente, nuk e kom për shembull një mjek të cilin tham, au, do du mu bo si kur kjo. Apo në kërta, një mirë si kur kjo. Në të gjitha lami tjera, ai fenomen është shumë i dukshëm, se si cili person idealizon dikend edhe do në mëmri si kur të ajo pikë në të cilin është. Se cili nga një në profesioni kemi pasën në një uthejtë tonin shpirtnor, spiritual, të mjekësi urgjente nuk e kemi për momentin. Në të shemë në besedime intenzive edhe me dekanatin e fakultetit mjekësis e ne të shikishim në takimin e fundit, formuam edhe grupin punus për që të mundem i specializimin e mjekësis urgjente, të zvoglëm nga 5 vite, të bojmë së paku 4 vite, të ndrojmë kurikulumin e specializimit, i cili sa do kudo tash është pak e çuditshëm, edhe që të bojmë më të dëshirueshëm për specializim për gjeneratet e reja. Po si do qoftë do duhet të ndoj dorë, të vendos dorën edhe pushtetje, respektivisht politika, jo në konotacionin e politikës, por politika shëndetësore. Ata që e bëjnë politikën shëndetësore, duhet të motivojnë, të stimulojnë të gjithë ata që dëshirojnë që të specializojnë mjekësi urgjente. Për ndryshe, në qoftë se vendosim ne se me anesteziolog ose me kirurg do të mbajmë veprimtarinë e mjekësisë urgjente, sigurisht se jemi nisë në rrugë të keqe dhe sigurisht se nuk do të kemi sukses në të ardhmen. Ashtu si nuk kemi edhe sukses tash. Për çat veprimtaria jonë mbahet me specializanta, ose specialistat të ri, të cilët thirrin specialistat tjerë të branshave të ndryshme, që të mbulojnë veprimtarinë. Për ndryshe veprimtaria e mjekësisë urgjente është prej momentit kur pacienti hynë në urgjencë, deri 2 orë mas asaj. Në këtë periudhë bëhet diagnostikimi dhe trajtimi urgjent. Po marr parasysh se është intoksikacion, po marr parasysh se është infarkt, po marr parasysh se është rast për urgjencë, për trajtim kirurgjik urgjent, për salt operacionit. Më thonë, mjeku, i specialisti i mjekësisë urgjente, e përgadit dhe e udhëzon atë pacient në mënyrën sa më të shpejt që të mritë diagnoza dhe të trajtimi. Për ato duhet i keni edhe gjitha aparatet e sofistikuara, doktor, për shembull, nëse eventualisht kemi thyrje të kockave apo gjakderve të mbreshme, a duhet automatikisht, do të thënë, të keni të lirë aparatin ose kompjuterin tomografik apo si Po jo rastësisht, edhe në Amerikë qendra urgjente më vetëm transformohen edhe quhen në shumë vende qendra diagnostike urgjente. Për shkak se aty shumë pak trajtohet, më shumë diagnostikohet dhe orientohet. Në Amerikë janë edhe të mbuluar edhe urgjenca ginekologjike, pediatrike, po është nivel shumë i lartë i zhvillimit të mjekësisë urgjente, të cilën ne edhe nuk kemi ambicios që të mrimë. Për shkak se kemi qendra urgjente pediatrike dhe ginekologjike që ekzistojnë, janë të ndama edhe do të funksionojnë të ndama. Nuk kanë të bëjnë me ju, po. Po megjithatë, për të gjithë të rritunit, që nuk janë shtatzonë, duhet të fokusohen në një pikë edhe aty të bëhet diagnostikimi me të gjitha metodet diagnostikuese. Momentalisht, do të thonë, në qendrën tonë e kemi këtë kompjuterin tomografin e kompjuterizuar, e cila rezonancën magnetike e keni me rezonancën më tan rrugës vetëm e kemi, më tan rrugës klinikën e radiologjisë, do të thonë, me gjithë ato pacientët duhet të qarkullojnë. Indikacioni për rezonancë magnetike në rastet urgjente është shumë i rrallë dhe shumë specifik. Më thonë, shumë rrallë duhet të bëhet rezonanca magnetike të pacientët të cilët kanë emergjenca. Zakonisht, me tomografi të kompjuterizuar, me ultrasonografi, edhe me laboratorin, e mrim deri te diagnoza, në qofë se është e urgjensës së nivelit të lartë. Për shkak se vetë metoda diagnostike, rezonanca magnetike, gjatë gjysëmore, qëfar urgjensë kemi në qofë se e fusim në aparat
edhe mbajmë gjysmore pacientin derisa të dalë. Kemi objektiv. Rregull, ju sqarojmë këtë, doktor, nga se mu për këtë shkak nuk duhet, nuk është e domosdoshme që në qendër urgjente të gjendet edhe rezonanca magnetike. Për shembull, un të gjithë kurrizat të cilët para se të hyjnë në operacion në intervenim kirurgjik, të gjitha kurrizat të qafës i bëj rezonancë magnetike për mi pa indet e buta si janë, udhën që t'jem e dhonë më i sigurt edhe pacientit më i sigurt. Po, nuk kemi rastet e tila shumë shpesh. Edhe të gjithë shumë rral në rastet akute dhe edhe urgjente, është indikuar rezonancë magnetike, si e tilë si aparatur nuk duhet do mos dëshmërisht të jetë në qendrën urgjente. Po, CT-ja, ose kompjuteri tomografik, tomografia e kompjuterizuar është një domosdoshmëri e kohës. Për shkak se edhe ato të jetë vendosur në qendrën urgjente, jo të jetë vendosur sikur ne që e kemi dikun 50 metra larg prej qendrës urgjente. Po, për shkak se ka studimet e fundit në flasin për një avantazh serioz në qoftë se pacientët të cilët janë me shumë lëndime të politraumatizuar. Me lëviz, me... Po, në qoftë se i diagnostikojmë... Edhe fatë jashtë klinikës është, apo? Shive, është mbrenda objektit. Mbrenda objektit. Në objekt të kirurgjis, po gjendet vetëm se në anën tjetër të kirurgjis, është mbrenda objektit, është në zonën e nxeht, nuk është jashtë. Rego. Drejtor, disa dilema ju lutem na sqaroni. Atëherë, cilat raste duhet i drejtojmë në qendrën urgjente, jashtë asaj ndeshjet në komunikacion, dhjet që janë, do me thonë, të kjo, thyërjet e ndryshme, lëndimet, rëzimet nga vendet e larta e kështu me radhë, që thjesht ndoshta mund të në ndihmoni që ne si qytetarë të dim ku të drejtojmi, se shpesh herë ndoshta drejtojmi të kjo, humbim kohë dhe asë i qytate dhe ju shembullin në vend se të vim të kë spitali ose klinika adekuate, ne bredhim infektive në toksikologi dhe më në fund ndoshta vim të kjo, ose kunder ta në vend se të shkojmë në klinika tjera, përfundojmë të kjo dhe dirisa të zbret specialisti nga lat, nga klinika që janë dhe më thënë si për urgjensës, humbim kohë. Po të kisha mund me i dhonë përgjigje kësaj pytje brenda 5 minutave, ose 10, ose 5 orve, ose 10 orve, unë me siguri se nuk do të kisha kërku që të bashkohen qendrat urgjente. Po të thëmë e përgjigjesin, matë madhe se përgjigje të shkurt ose të gjatë të kësaj pytje nuk ka. Nuk mjaftojnë as 6 vite të studimeve, as të specializimit, që të mund të përgjigjemi kësaj pytje as shpejt edhe as shlet, të themi në qëmë se pacienti ka një dhëmbje epigastrike, ku duhet të shkoj në qendër urgjente kirurgjike, ose internistike, ose kardiologike. Po e japëm si shembull të pikë. Saj mund të ketë infarkt miokardit, mund të ketë perforim të duodenit, ose të zorës 12 gishtore, ose mund të ketë do një holecistit ndezje për shembull të kësaj të idhëzës, ose gurnë të idhëzën, të cilët për momentin janë në fazën shumë akute dhe dhomi shumë. Përgjigja e kësaj pytje nuk ka të bëj me informimin e opinionit se ku të drejtohen. Sinqerisht, nuk duhet të shkojmë në atë mënyrë. Ne duhet të kemi tendenca që të bashkohen këtë qendrët klinike, po derisa të bashkohen. Derisa të bashkohen, derisa të bashkohen, po. Si të veprojmë këto raste, se me gjithat, me të vërtet po bredhin pacientët. Kemi ankesa e rëzohën ishtë dhanë këto... Po, bredhin pacientët, ka shumë situatët të cilët janë shumë pastra, të gjitha frakturët të cilët thymjet, gjdo rëzim, gjdo lëndim, është i dukshëm edhe vjen në kirurgji. E diagnostikuar, dhe me thonë, qendra klinike urgjente, kirurgjikale, ka të bëj me rastet të cilët duhet të operohen. Hipotetikisht duhet diagnozët të cilët hipotetikisht duhet të operohen. Për shumë në qofë se është diagnostikuar ose dyshon mjeku anë për zorqore, lirisht e otëzën të një. Po, jo në gjdo dhimbje të abdomenit duhet të ulzohet në të një. Për shumë duhet të shkojnë në qendrën internistike, kirurgjikale. Të gjitha pacientet të cilët dyshohet për smundje kirurgjikale, që të kërkon trajtim kirurgjikale, duhet vinë të ne. Të gjitha tjera duhet shkojnë në qendrën urgjente toksikologjike, ose që në toksikologi, ose qendrën urgjente internistike. Nuk është ndamje thjeshtë dhe nuk mund të thuhet me dy fjali.
duhet të shkohet në mënyrë sistemore, me organ, që të mund të ndajmë. Thjesht nuk është as thjesht të thuhet me dy fjali se këta pacienta... A, është thjesht për shembull nëse themi se aty për aty kthehen pacientët, duke menduar ndonjë mjek se nuk është për aty. Në princip edhe ajo është shumë vështirë të bëhet, për shkak se tashmë veç ka filluar periudha kur ndodhet të kthehen pacientët. Doktor, ti thoni se nuk jeni për këtu, jeni për Po, ndodh kur është e dukshme. Kur është e dukshme. Kur është e dukshme, po zakonisht mundohemi t'i pranojmë pacientët, jo për çetër, po ndodhin edhe gjëra të paparashikueshme derisa ta kthesh edhe ta çojë deri në spitalin tjetër. Në sidomos kur ka të bëjë me probleme të me smundje të rënda. Si ta them, kur e shohim se pacienti është në gjendje jo stabile dhe pacienti mund të ekzitojë në çdo moment etj., atëherë i akseptojmë. Do shta edhe e dim se nuk është smundje kirurgjikale, po e akseptojmë tani në klinikën tonë për shkak se i trajtojmë, i ofrojmë shërbim adekuat deri në momentin kur ta sigurojmë diagnostikën dhe ta udhëzojmë në institucionin tjetër. Janë të mjaftueshëm mjekët që punojnë, funksionojnë për mendit shifët, por ma merë mendja se nuk ka të bëj vetëm e mjekë, ajë natë shifër kanë hyrë, dhe vethane, dhe punëtorët Po, jemi fokusuar në traumatologi, në qendrën urgjente për momentin. Nga se thatë se kemi mungesë të kuadrit, nëse nuk gaboj, para se të hymë këtu, specialistëve, thamë, se specializant kemi, por si qëndron puna dhe pastaj pulsimet dhe dalimi mëse me ndërhyrjet kirurgjike, elektive dhe selektive. Se tani vjen apo jo, shumë shpej do bie dhe borë, vinë gricat, vinë thyerjet, kockat dhe bësoj se jeni të përgaditur për... Pa tjetër. Për më tepër pacientë. Edhe nuk të keni mundësi, dhe me thonë, gjithë ti operoni, dhe në këtë drejtim, jo rasisht vinë në ndërhyrjet kirurgjike elektive dhe selektive, për çka do na sharoniu, cilat janë ato që presin dhe cilat janë ato që nuk presin. Kemi një disbalans në mes të katër klinikave, ku në kuadër të personilit mjekësor, se përket personilit të lartë mjekësor, respektivisht të mjekëve, të doktorve, në numër relativisht plëtsohet në klinikën e ortopedisë, dherësa në klinikën e traumatologisë, sigurisht do të në duhen e një 4-5 mjek të rritë, të cilët do e mbanin këtë front të influksit të madhë. Ne jemi 9 kirurg për momentin edhe bëjmë dikundrat 1800-1900 operacione në vitë. Dhe është influks shumë i madhë i pacientave dhe sigurisht do duhet të themi edhe 4-5 mjek të rritë që të absorbojnë këtë situatë. Me anesteziolog të relativisht e kemi të stabilizuar punën me pranimin e dikundrat 20 specializantëve të cilet u pranuan para 2 viteve dikund me këtë konceptin e kofinansimit edhe mendoj se momentalisht jemi një numër dikundrat 50-60 anesteziolog të cilet nuk ofrojnë shërbime vetëm në kuadrë të klinikave kirurgjike po edhe në kuadrë të klinikave tjera për shembull klinika e syve, klinika e stomatologjisë, e fëmijëve, etj., edhe radiologjisë, etj. Se i përket urgjensës, kemi mjek, po kemi nevoj për kuadrat e specializuara të mjekësisë urgjente. Si të tilë ka shumë pak edhe në Republikën e Maqedonisë. Andaj unë, më e shtrejta edhe më e vlefshme është investimi në kuadrë. Objekti bëhet shumë letë, thënd edhe babim. Objektin e bën për 3 vjetë, po kuadri mjekësor bëhet për 30 vite. Problemin kryesore kemi të kuadrat medicinal, faktikisht, konkretisht për specializimin e mjekësisë urgjente. Unë insistoj që sa më herët të fillojmë ti motivoj mjekë të cilët janë tashëm, kemi edhe pranime dhe të një mjekut, edhe unë insistoj që ai të shkojë në mjekësi urgjente dhe të specializojë mjekësi urgjente, pa më parasysh se cili do të pranohet. Për shkak se neve na duhet ai profili i kuadrit jo, ne të adaptohemi në dëshirët e mjekut, po mjeku i cili vjen të punoj në urgjensë të pranohet në nevojët e institucionit, edhe ashtu do jetë edhe më tutje. Se i përket kuadrit të mesëm dhe të ullët, është një deficit signifikant, edhe deficit shumë i madh i kuadrit, edhe ne punojmë për momentin në kushte shumë të rënda, sidomos në disa reparte kemi mungesë shumë signifikante të kuadrit të mesëm, motra e medicinales i dhe personilit më të ullë, themi transporterët, ose pastruesit e tjere.
Kjo na sjell deri te një diskomfort vet personelit mjekësor të mesëm dhe të ulët. Na sjell deri te fenomeni i burnoutit, ku janë të stërngarkuar me punë dhe në momente e shofsin, jeni vjen e njësoj, nuk kanë pa emocione më vetëm se punë. Livja telefonike është... Alo? Të shofim tani funksionon apo jo? Alo? Alo? Nëse na dëgjoni, urdroni, jeni në Provita. Mirë mbrëma. Në regull, si duket linja prap dështoj, besoj se do regullot kemi edhe ca minuta nëse veç ka fatin kusht ju parashtroj pyetje drejt për drejtë. Ishim tek mungesa e kuadrit, po në nivellet më të ulta, po të mesëm. Kuadrit të mesëm dhe kuadrit të ullet. Edhe në burnout, a do të thotë që mjekët janë më veç? Mjekët jo, po... Paravlimit apo para... Kryesisht personeli mesëm dhe ullet. Në princip me ligjet, ndryshimit e ligjet për angazhimin e personave, ligjet për punësim, ne nuk guxojmë të kemi më shumë, unë si institucion, më thonë, nuk guxoj të angazhoj më shumë se 4 persona me kontrat në vepër. Për fat të keq, për shkak se shumë shpesh ato neve në duhen shumë ato persona dhe eri sa të më zbohen edhe pranimet. Aktualisht është konkursi për pranimin e 10 motrave medicinale, që është aktualisht duke u zhvilluar, dhe mendoj se para viti 3 duhet të përfundoj, po si do qoftë që tjetë edhe ato 10 motra janë shumë pak, që të përmbyllet, përmbushet kërkesat e të gjitha pacienteve të cilët rinë në përreportet tona. Shqetësuese është ajo se me ndryshimin e ligjit më pare mbajnë mendun, ka pas një farë balansi, kur gjithdo person që shkonte në penzion, ose e lente punën, ose migronte në institucion tjetër, ai vend dihështë se duhet të plotësohet me një kuadër tjetër. Edhe ai ka qenë një... Rutinë, ma mërmenja, një përdiqëmëri. Po, përdiqëmëri e pashruar, të cilin e kanë respektu të gjithë menagjerët. Por e kini logaritur si qështje normale, ma mërmenja. Shko një motër, vjen tjetra motër në vend të asaj motër, me sistematizim. Për fatë kesh nuk është kështu. Të gjithë personët që shkojnë në penzion, nëse largohën, nëse lajnë punë, nëse kryet kjo mardhanja punës me ata persona, kini nuk kompenzohen. Po ato hynë me një farë grumbullit të madhë, shtetnor, të nevojave, mësë ndaj banë analiza sërisht, mësë ndaj distribuohen sërisht, kjo bëhet politikë shëndetësore në nivele shumë më të nalta, që për fatë keqë ka rezultuar me rezultate shumë të këqia dhe shumë të dëmshme për institucionet. Me vëllimin e punës të cilën e kemi ne, se unë tash mund të flasë në cilësin e udhëhecit traumatologjisë, si përveç që jam drejtori i 4 institucioneve, unë ka marrë përgjësia të jemi... A pjë delko, doktor, tjeni edhe si kirurg? Tjeni salt operacionit, apo jeni tani vetëm drejtor andej, drejtor këndej, ashtu të shprejem kështimisht. A ju kemi edhe salt operacionit? Mu për këtë shkak, si udhëhecit i traumatologjisë, unë nuk i kam lënë asë një moment intervenimit kirurgjike operacionet, edhe kam thënë se këtu ku jam kam ri me këta dur, edhe me këtë profesion, edhe këtë profesion nuk duhe lëkor, tjeri sa më zdi koha për që të pensionohen. Unë jam thuj se për shdo ditë në salt operacionet, edhe jam aktiv. Një shakaj vockër, nga se e dini dhe vetë, si ditën e i te kisha, dhe me thënë, takime ju për të ardhur, për të incizuar, për të marin serte, për të parë se si duke tani, dhe me thënë, qendra urgente, apo kjo klinik, mini klinik e qendrave, por ishit në salt operacionit dhe normal, pa lejën e juve, asë që kisha mundësi të hyrë në do klinika, po shpresoj se do vim dhe një rast tjetër. Doktor, të lutem në informoni për ndërhyrjet elektive dhe selektive, që të mos vije pastaj nëse eventualisht shikuesit të cilet ka nevoj, dhe me thëmë, për ndërhyrje kirurgjike, të cilat ndoshta mund të them edhe unë me fjallorin tim presin, që të mos habitin kur vinë dhe i kthejnë, dhe me thëmë, nga klinika duke u arsyetuar se ky lloj operacioni mund të presë. Dhe thamë, gricat tani i presje, e dinin nga përvoja juaj se rritet numri i të lënduarve, si pasoj aksidenteve, komunikacion, rëzimeve, rëshqitjeve, kështu me ra.
Të gjitha operacionet të cilet janë elektive, respektivisht të cilet mund të presim, vinë në plan të dytë në klinikën e traumatologjisë të një. Për shkak se klinika e traumatologjisë si e tillë është dizajnuar që të absorboj pacientet të cilet kanë nevoja akute, urgjente, të thyrjeve të ndryshme, të lëndimeve të sistemit lokomotor. Për dallim prej kësaj, më thëmë të gjitha rastet elektive në klinikën e ortopedisë, cila është në kuadrë tonin, nështu, të gjitha rastet të cilet janë elektive, kanë prioritet për dallim prej rasteve urgjente të cilet vinë edhe përmbushin ato vrimat të cilet mbetin kur ka hapsin të rastet elektive. Tash, ku dua të dalë? Ne jemi të përgatitur si institucione edhe për raste kronike dhe elektive. Programi kronik përgatitet është program javor. Edhe ne, për shembull, gjatë kësaj jave planifikojmë për javën e ardhshme për afërsisht një numër të caktuar të pacientëve të cilët do të mundemi të operojmë. Sa operacione, thënë më thjesht, i keni? Çdo kirurg e di, ma mërmendja që keni orarin gjatë javës sa operacione? Mu për atë shkak, po thëm që të ne nuk kemi ndonjë list ose ndonjë dit operative. Ne operojmë për çdo dit, ose nuk operojmë asnjë dit. Varë se sa pacienta kanë ardhë në kujdestarin time, ose kanë ardhë të unë që të i trajtoj, ose të mjeku tjetër. Të jemi të qartë. Rastet urgjente kanë prioritet gjithmonë. Dhe sa e mbajnë mendur, në klinikën tonë, ne nuk kemi kthyer as një pacient i cili ka pas nevojë urgjente për intervenim kirurgjik. Përveç në rastet kur janë të mbi ngarkuara, dhe me thonë të gjitha kapacitetet spitalore, të gjitha shtretërit janë të zënëzonë, të gjitha shtretërit, bile dhe me shtretër tjerë të futu në përdhoma, janë të mbushuna, edhe pse e dim se ajo nuk është në regull për shërbimin, për nivelin e shërbimin që ofrojmë ne, po prapë se prapë ne e bojmë atë për të mirën e pacientit, nuk është mirë që e pacient të rri në koridor, ose të rri të bredhë rrugëve, ose të shkojnë në shpime, në qëfë se ka ndonjë frakturë. Po ndonjëherë edhe në koridor i kemi pranuar dhe kemi vendosur pacientën, për shkak se ne nuk mund të dalim nga lëkura jonë. Provojmë edhe një herë, shohim se do jetë i suksesshëm kjo telefonat apo jo. Alo? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Vjeni në Provita. Ndoshta jo ndërpres rrjetshmërinë e programit, po me gjitha të desha që përshëndes juve dhe në veçanti doktorit. Faleminderit, linjat e telefonike janë të hapura, për ju konkretisht për shikuesit, urdhani. Për ndryshe jam Ajer Zyberi, kam qenë pacienti doktorit para 2 vitesh, një respekt shumë të nalë për profesionalizmin dhe angazhimin e ti, jo vetëm në rastin ti, për dhe pacientve tjerë gjatë asaj periude që kam qenë ishte në spital. Dishe një pyetje të forit, dhe nuk e di e i kujtohëm si pacient, por unë i kam pas të dy duart e thyra, në njënë ndorë kemi bo intervenim dhe gjithë shka është në rekun. Në kujtohët si jo, në kujtohët. Dorën tjetër, si pas sugjerimeve të disa mjekve tjerë, ma shtynë dhe mbet pa u intervenohë. E pyes doktorin, a është vonë tashë, me që kanë kalu 2 vite nga aksidenti, të intervenohet në këtë periudhë? Shofim qëfar do përgjitet mjeko, jo falem dirit për paralgjitjen, doktor. Për ndryshe, i uroj fat dhe gjithat mira doktorit dhe sukses edhe juve në punën të ujtë gazetarisë. Jo falem dirit. Doktor? Falem dirit spari për fjallë të mira të Zotri Zyberi, unë e mbaj mend shumë mirë si pacient, po jo edhe vetëm si pacient, po edhe si një person që kishte qasje shumë pozitive të trajtimit të frakturave të dy duarve që i kishte të thyre në atë ko. Në fazën fillestare e trajtuam njërën fraktur, më sëndej duheshte që të bëhet edhe tjetra, nuk e di pse nuk kërë të trajtohet, e tregoj edhe ndoshta arsyen. E tani çfarë i sugjeroni? Dy vite janë mjaftë shumë që të bëhet intervenim në një fraktur. Mas dy viteve bëhen intervenime, si të them, Shqip janë në salvage procedure, procedura shpëtimtare, shpëtuese.
të cilët vetëm në qëfë se ka ankesa shumë serioze, shumë të mëdha, atëherë bojmë intervenimet të cilët janë mjaft të randa, si për pacientin ashtu edhe për mjekun, dhe janë intervenime korektive, kirurgji korektive, e cila bjene këtë kirurgjin elektive ose kronike, po edhe kanë, më thonë, është një sfit për çdo kirurg, sidomos unë ndjej si një sfit shumë serioze kur duhet të trajtojmë këto pacienta. Në qovë se zotin Zyberi ka ankesën, unë do, para se të vijë edhe të unë, le të bëja një CT edin shumë mirë, se si shkon procedura, si shkon procedura, dhe të vijë me rezultate që të shofim dhe të vlerësojmë, dhe më thonë, të shofim klinikisht të vlerësojmë, se a do të mund me intervenim kirurgjik që të ndihmojmë një shka në këtë proces, ose të vazhdoj me trajtim konservativ edhe më tutje. Jeni drejtor, si të mirat, ashtu edhe gjërat e këqija apo të liga janë dhe shkojnë në adresë të juaj apo jo? Dhe me thanë, ashtu si që kanë shkuar edhe të kolegët e juaj që kanë drejtuar, dhe me thanë, këtë institucion deri tani. Kemi tani shumë shpejt ndarjen e bugjetit. Nuk e di, a i keni darë apo jo, si që ndron puna dhe do rritet apo jo, nga se çdoherë në mjekësi bugjeti është i pamjaftueshëm, nga se shpesh pëthuaj se çdo drejtor ankohet se nuk ka buxhet mjaftueshëm, por ja se disi ja dalin të funksionojnë ju, edhe pse relativisht jeni një udhëheqësiri apo i këtij institucioni, dhe nuk di sa keni mundësi tash, domethënë, sonte, domethënë, të na jepni këto informacione, por megjithatë kisha dashur të di, është ndar apo jo buxheti dhe a jeni kënaqshëm me këtë buxhet apo jo? Aq më tepër nëse jeni drejtore edhe i traumatologjisë, edhe keni qenë në urgjencë, dini nevojat, pastaj mirë pjesë në planifikimin apo jo të strategjisë nacionale për traumatologji e kështu me radhë. Me çështjen e buxheteve jam marrë edhe viteve të kaluara, sidomos kur janë definuar buxhetet për spitalet e veçanta si një pjesë e strategjisë politike të cilën Bashkimi Demokratik për Integrim e ka bërë në zhvillimin e shëndetësisë në periudhën që kaloi. Buxhetet e ndara në institucione janë sigurisht të pamjaftueshme. Kështu në qoftë se shifët buxheti i përgjithshëm shtetënor në shëndetësi duket se është i madh. Po është 20 herë më i vogël se buxheti i shëndetësisë Slovenisë për momentin. Që edhe në Sloveni, me numër të parafërsisht të njëjtë të popullatës të cilin e kemi, me një masi të parafërt të hapsinës, ne kemi një ndryshim drastik të buxhetit shumë të lartë, jemi nga nevojat të cilit i duen shëndetësisë moderne. Mu për këtë shkak edhe kjo reperkohet edhe në zhvillimin edhe në funksionimin e institucioneve shtetënore shëndetësore. Nuk mund vetëm të them që buxheti është në përgjithësi shumë i vogël i ndarë në për institucionet e ndryshme. Për kundërzi, mund të them se kemi ngecje në racionalizimin e mjeteve financiare të cilet janë në nivel të Republikës e Maqedonisë. Është një tem e gjantë të cilën një kemi diskutuar edhe diskutojmë edhe më tutje se ku mund të preket që të mund të racionalizohet e zvogdojnë hargjimet. Po si do qovë që tjetë, edhe në institucionin tonë ishim tash në bisedime në fondin për sigurim shëndetësorë në si drejtor, edhe nuk kemi ndonjë feedback për vitin 2018 se sa do tjetë bugjeti, po sigurisht se do tjetë i rritën. Mund të them tash të potencoj se dikund për vitin 2017 janë ndarë mjetë shtes rreth 20 milion denar, të cilët janë mjetët të cilët janë të planifikuara dhe po i planifikojnë për renovimin dhe rekonstruimin e salave të kirurgjike të ortopedisë. Keni filluar me rekonstruimin? Po, është më vetëm duke u punuar, po ato i kemi si një injekcion shtes të cilët po i planifikojmë dhe do t'i konsumojmë, ashtu janë i kemi dizajn para pa, që do t'i konsumojmë në modernizimin, renovimin dhe rekonstruimin e salave të operacionës dhe furnizimin me aparatur adekuate, moderne për ato salat të operacionës. Jemi minutat e fundit, doktor. Risi eventualisht ka apo jo në këtë, prapë do themë, si që ta t'ju në fjedhim shumë e lekte, ka mini klinike. Risi,
Mendon për momentin, kemi apo jo? Për momentin nuk kemi ndonjë risik kështu të bukur që do të jetë atraktive për që të ndëgjojnë dëgjuesit. Mund të themi punojmë në drejtim të zhvillimit të metodave të reja, të cilët janë metodat e reja të vërteta, po jo metodat e reja të cilët më parë janë kanë qenë të promovuara. Në kuadër të kësaj mundohemi që të gjitha një nga një ato do t'i promovojmë ashtu si do i bëjmë metodet e reja, po mundohemi të sigurojmë materiale, aparaturë dhe mjetet, dhe me thënë edhe edukim të mjaftushëm të personelit mjekësor që të mund ato metodet e reja të bëhen në Republikën e Maqedonisë të njësit të para të tila, edhe të zhvillojmë një ashtu të disa pun të cilet në ma veç janë të promovuar a keni, për shemo skoliozët, të cilet mundohemi që t'i trajtojmë me mjek të cilet i bimi importojmë nga jashtë, po ne do duhet të zhvillojmë një strategi se si ne do t'i punojmë ato skoliozët, vetë pandihmën e mjekve të jashtëm. Janë operacionet të ndërlikura. Doktor, kemi shumë pyetje nga shikuesit, por zakonisht kanë bëjnë me thyerjet e kockave, me lëndimet e kështu me radhë, unë jo rastisht desha kjo emision tjetë të mamë për kushtet, risit, problemet në këtë klinikë të traumatologjisë, ortopedisë, anestezisë dhe reanimacionit, trajtimit intenziv dhe qendrës urgjente. Kështu që ne nuk është hera e parë që nuk folëm për frakturat, do me thanë me juve kemi folur edhe për qështje tjera, por kryesisht për lëndimet e ndryshme, kësaj radhe dhe shtatë flasim vetëm për në gjendjen rrisit dhe problemet në këtë qender, me cilën tani drejtoni ju. Edhe shpresoj se në ndonje emision të arshëm, do na vini edhe si traumatolog, gjithsesi për një temë për cilën nuk e kemi trajtuar, e cila ka të bëj me lëndimet e gjymtyreve, po të mështë temi edhe shkëputjen e tyre ose si do i kishit gjatë prerjes, nga se nëse nuk gaboj ato mund të, nëse i trajtoni me ku ato mund të kthehen dhe të ngjiten, apo si do i kishit shpjeguar ju atë. Me gjithë qef, në të gjitha temat të cilët mendoni se, me thonë, shikuesit do të kenë interes, unë jam këtu, pak është shqetësuese se nuk kemi pyetje në sferën menageriale, po ndoshta ende nuk më njohin shikuesit si menager ose si drejtor, po megjithatë e krenohem kur kemi më shumë pyetje profesionale se sa menageriale. Jo, edhe nga përvoja ime si drejtuese autore këtij emisioni, di se kur kemi drejtor, zakonisht më pak kemi pyetje, por nëse ju marim si traumatolog apo si kirurg, besoj se do me thënë nuk dhe kisha mundësi unë të parashtroja pyetje, kjo është do me thënë vetëm një qështje kritësisht, do me thënë me ndojtë së shumë e rëndësi nga se këtu i keni pyetje, doktor, dhe të tëja përqedi, po. Dojetë nësi të marrë pjesë në emisionin tuaj, për qëfar do teme që me ndoni se të duhet të ashtjelojmë këtu e dhe të tiket interes. Edhe 2-3 emisionet e arshme, dhe sa të përfundoj këtë vit, do i kushtohen, do me thënë, klinikave, menagjimit, risit, problemeve, e kështu me rrallë. Doktor, falimderi, shpesoj se do keni sukses dhe gjitha këto planet e cilat i prezentuat ju sonte si drejtor i ri, të themi, i kësaj klinike, do i realizoni dhe gjithar, kur do jeni në provita, do keni qëfar të shtoni dhe të thoni, pse të mësteme dhe të lëvdrojeni para shikuesve të provitës. Edhe njerë, ju falimderi që ndatë ko dhe që ishit bashkë me ne në provita. Ju falimderi së ta. Shikues të nderuar, falimderit edhe juve. Shifemi të hënën e ardhshme me temë dhe mjësafir tjetër. Deri atër, mirëmbeqi.